Personat në nevojë dhe situatë rrugë janë strehuar në qendrat sociale që Bashkia e Tiranës ka hapur, si dhe po përgatiten të hapen edhe disa nga pardesrat e shkollave të kryeqytetit. Deri mesditë janë strehuar 100 persona, ku rreth 20 prej tyre janë fëmijë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, vizitoi sot qendrën multidisiplinare në njësinë administrative nr. 9, ku janë strehuar rreth 40 persona, të cilët po marrin ndihmën nga strukturat e shërbimit social të Bashkisë së Tiranës. Prandaj bëj thirrje gjithë qytetarëve që tregojnë kujdes, kryesisht për ata që janë më të pamundur, që janë fëmijët edhe prindrit e tyre, dhe tregojmë një sens solidariteti dhe njerëzilloku me të afërmit tanë. I bëj thirrje gjithashtu qytetarëve që në mënyrë periodike kontrollojnë fëmijët e tyre, ata që mund të jenë smur, ata që mund të jenë me aftësitë kufizuar, dhe ata që janë të moshuar që jetojnë vetëm, të vetmuar. Është shumë e rëndësishme që na funksionojë mbi të gjitha, jo vetëm bashkia dhe shteti, jo vetëm institucionet zyrtare, po institucioni i solidaritetit qytetar. Ndaj i kërkoj të gjithëve që të kontrollojnë të moshuarit dhe të sigurohemi që në këto 3 ditë, teksa koha do të vazhdojë të përkeqësohet, ne të sigurohemi që në Tiranë asnjëri që ka nevojë nuk ngelet pa një përgjigje dhe pa një ndihmë. Aktualisht numri më i madh i të strehuarve ndodhet në qendrën multidisiplinare të njësisë nr. 9, ku drejtoresha e kësaj qendre për mikrofonin e Report TV u shpreh se janë të përgatitur për të përballuar këtë situatë në 5 ditë në vazhdim. Realisht nuk është se kanë një grafik të përcaktuar se nga kjo datë në atë datë, por ne jemi përgatitur përmendalisht për 5 ditët në vijim, pra deri të martën situata është menaxhuar, me gjithmonë jemi në vazhdimsi dhe në pritje të informacionit të dytë përsëri nga kryetari i bashkisë për të na thënë në rast se do vazhdojë situata tjetër me gjitha apo jo. Ndihmat për personat në nevojë dhe ata në situatë rruge janë siguruar nga shoqata Bamirësie. Përfaqësuesi i shoqatës së Katarit, Korab Shehu, garantoi të tjera ndihma në mënyrë që të vihet në ndihmë të gjithë personave të cilët janë në vështirësi gjatë kësaj periudhe. Gjithashtu nuk mungon thirrja për çdo që ka mundësi të ndihmojë, të ofrojë kontributin e vet në qendrat më të afërta.